Unë inflamu shalën nga firma Focus Strategi GmbH në Lucern dhe hapëm simonajnë në matematikë, kemi ditën e mërkurën, në 4 mars. Vidin e kalu me komunarë, sepse, ke farë kimiku këto, po në të njëra, po spongan edhe, po duhet, pastaj me nalë vidion. Për ata vazhdojmë thjesht me 5-x plus 5-y plus 5-z barazit 0. Dhe kjo rezulton e 15-x minus y z baraz 0, apo a minus x minus y minus z plus 15 baraz 0. A, këtu kam drejt me multipliku me minus 1. Dhe kjo rezultat e x plus y plus z minus 15 baraz 0. Kjo është si përfaqja në rapsht. A? Kjo është forma koordinatave. Kjo është forma koordinatave. Po du me nxjerr shkurtimisht këtë farë grafikun tonë, grafikun A, do më thonë këtë farë formën e koordinatave, për me po soma soma parë se A, si duket. Për këtë arsye, për me nxjerr prerjen me boshin x, A, si duke prera me bosh në x? Prera me bosh në x duke të thjesht. Shtu, y është barazi 0 dhe z është barazi 0. Në këtë rast, i kemi prerjen, prerje me x. Është x barazi x minus 15 barazi 0, apo thjesht x barazi 15. Dhe më thonë, në bosh në x, lëvizim, pas me thapa për para. Dhe 10, 12, 13, 14, 15. Këtu është prerja bushtit x. Për me nxjerr prerjen me bushtin y, e kemë këtu x, 0, z, baraz 0. Dhe e kemë këtu y minus 15, baraz 0. Pse? A cila koordinata i ka, ajo pikë ku prejhet boshti y, i ka koordinatat 0x, y pikë pytje dhe z barazi 0. Dhe kjo e plëtsën, dhe më thonë pika me koordinatat këtu 15, 0, 0, i plëtsën ekuacionin tonë, x plus y plus z minus 15, gjithashtu 0, 15, 0 dhe në fund 0, 0, 15. Këtu ka me qena prejrit me bosh në x, y dhe z. E pra, këtu e kom y barazi 15, dhe në fund, x, 0, dhe y, 0. Prerje me boshtin z. Z minus 15, barazi me 0, dhe shumë të z barazi 15. 12, 13, 14, 15. Edhe këtë përpjet, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Kjo është si përfaqja e unë, dhe pika Q është këtu pjesë e kësaj sipërfaqes, pika P dhe Q. Cëllat koordinate ka pika Q? Nuk është e definuar, sepse pikën Q mund me lëviz ku dojmë. Mund këtu në sipërfaqe me lëviz, këtu. Dhe kem këtu, të njëjtën. Kjo është, po e thrasëm këtu, Q1, Q2, mund me lëviz ka? Q3, pika Q është një pik fiktive në kuptimin se nuk është një, nuk i ka koordinatat e caktume, koordinatat jënë të pa caktume, po të kushtëzume, kushtë është kjo, du të me qenë pjesës si përfaqës E, mund me dhe ka me ndërtu, pikën Q4. Nëse kuptove mirë, nëse jo,
Për cilë dhe disa video, ose ma dërgoj një mesaj, më të rego në cilën pjesë nuk po e kuptan dhe ta spjegoj shumë punë thjesht, a? Këto kemi, kanë drejt, a? Të mëruj këto, për arsyet e, a? Dhe më thonë, po vizatoj këto, tre deshën, po, tre, hapsirën tridimensionale, po e transmetoj në botën dydimensionale dhe për këtë arsye këtu nuk duket se është kënd drejt, por në fakt është këtë gjendje një kënd drejt. Ja. Me pra mirë. Pra ata pika qenë, i ka koordinatë x, y, z, por x, y, z janë pa tjetër pjesë të si përfaqës e. Kjo është, këtu është hesapi. Përdojmë këtu edhe diçka tjetër me demonstru. A? Nëse nuk e marrë vektorin PQ, po vektorin CP, herë vektorin normalin NE, a ndryshon diçka? Nuk besoj, dhe me qenë e njëjta. Në fakt, është pa tjetër e njëjta, i njëjtë rezultat. A? Me siguri, ko poshë, në vend që me na dollë këtu mas pari, minus x, minus y, minus z, plus 15, dhe na pas të rej duke multipliku me herë minus 1, me dalë në plus x plus y plus z minus 15, kemi dalë kësë rrallë direkt në plus x plus y plus z minus 15. E shtrojt pyjtje, po pse nuk shkojmë me këtë metodë gjdo herë? Pa krancësi, janë, zdo më thonë, zdo del gjdo herë mas pare minus mund me dalë edhe. A plus, për shamu, nëse vektor normalja nuk është a, një, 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 po është minus një, minus një, minus një. Shumë thjesht, kjo, po, mos, e pro vektori q p, a si dalim te a si lidhim pikën q me pikën p, i marrim koordinatat e p-hit minus ato të q-hit. Në fakt, a vektori q p është i bjen a me marr koordinatat e q-hit minus ato të p-hit, apo thjesht e shkruajmë. Kthehem nga pika q në origjinë a minus q, këto minus vektorin q plus vektorin p. Ere vektorin normalin ne bara zi pa tjetër 0. P minus Q, dhe Q minus P. Ja më ka ndodhë pare një gabim, e shdo është më shru Q minus P. Skodert. Një farë mënyrë pas në demonstru se është ka mundësi me zgjedhë në këmë njërë. E shru në këto P minus Q, minus Q, pas në pas në shku në kështu mrapsht, pas në shku kësaj pune. Skodert, në vidin hashëm, a, e kemë edhe një shembul, minus q, minus p, i bjen a, me fillu të pika q, dhe me dal të pika p. Kësa e radhe përshkojmë në drejtimin p, q, a, këtu mirën mas pari pikat e qehit, a minus ato të pehit. Dhe më thonë, a, nga pika p, më këthim rapa, e shumë të minus vektor p, minus vektor p, pastaj plus vektorin q, ere vektor normalin ni. Dhe këtu e shumë q, minus p, a, dhe kjo është diçka, në sistemin shkollor, a, si pas përvojës time, me disa persona, kam pasa përvojën se nuk ban me bo gabim, a, është këfar mentalitet, nuk ban me gabu heq. Dhe ai mentalitet të dërgon direkte të a, mshefja i gabimeve, do të thaj për shembull jenë ndodhë një gabim dhe duhet pa tjetër, a, është regull me informu, na ka ndodhë këj gabim, si me korrigju këj gabim, komunikohet gabimi, ja, pas pari komunikohet edhe te për shembull, në rast se ke punë me një klient, komunikohet edhe te klienti dhe duhet më ul bashkë dhe më menu si më zgjidh atë gabim, ha. Po është një ai mentaliteti, nuk bën me gabu. Shefet gabimi ka pasoja, ato pasoja shkojnë duke rrit për punë se nuk tregohet gabimi, ha. Ja, matematika është një shkencë ku shihet gabime shumë shpejt, ha, ka atyra disciplina ku nuk vrejt gabime atë shpejt, ha, për ata është aty edhe gabime sa më
është problemi apo efektet e aty në gabimeve në somat më dhoja, pasojet në somat më dhoja, e ma fështirë ndoshta me i korrigjim, ndoshta dhe jo, po, matematika, kjo është një leksion interesante cilë mund më nxerë, nëse ndonë një gabim, dojtë me komuniku gabimin, më këthy, me shku, me korrigju, dhe me nëreqë punta, jo me bo prej një... Ano se thojnë me bo prej një nxekti, me bo një elefant. A, kjo ndodhë për shemblë në... A, në një kulturë të caktu më ndohë kjo krejtë kohën. Aty, gjdo mitskojnë e bojnë ka... E bojnë një elefant. Pse, se nuk e në gjenë të jeshtë me pranu, hej, kemë bo një gabim, 2, 3, ose 700.000. A, tipik. Po, e boftë mirë. E pra, kemi këto vektorin q, minus vektorin p, ha, herë, vektor normali, ne i 0. Ne i 0. Dhe përdojmë këtu me nxerë tani, ha. Skalar produktin. E pra, për me nxerë skalar produktin, e kemi këto. Vektorin q, x, y, z, ha, minus 5, 5, 5. Dhe në një kulturë ku nuk i drejtë me bo gabime, nuk mund është asë me mësu, sepse... A, është ajo thonë, ja, me mësu pa bo gabim, po ajo është... Ma shumë, ajo është punë, diqka ideale, ja, nuk i nevoj ekstra me bo gabime, a, me... Se nuk bojmë gabime me dashje, po gabime ndodhen, të ne duhet me shku me korrigju, me këqyrë si mund është me korrigju. Edhe ashtu e shë, a, duke krasu gabimin me... A rrugën e gabuar me rrugën jo gabuar shien shumë sana, vrejnë shumë sana, po... Kem ko, alo, keni ko, alo, një 750.000 vjetë, s'ka problem. E për ata, vazhdojmë këtu, edhe kemë këtu, x minus 5, y minus 5, z minus 5, herë një, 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 a, barazi me 0. Dhe këtu e në 0, keni, a, x minus 5-shën. A, e shojmë, pasta ja se përdojmë të njëjti rezultat. X minus 5 erë njo, plus y minus 5 erë njo, plus z minus 5 erë njo, bërë zi me 0, dhe kjo rezultat në x minus 5, plus y minus 5, plus a z minus 5, bërë zi 0. X plus y plus z a minus 15, bërë zi 0, po dorim të njëjta formë e koordinatave të sipërfaqes. Me tjera fjallë, kur i ki dy pika, a, p dhe q. Mundëm kështu me ndërtu vektor normalin, a, këtu a vektor normalin kënë drejt me pikën P dhe Q, ndërsa Q i ka koordinatat X, Y, Z, a, dhe P i ka koordinatat caktume A, B, C, a, këtu e në caktume, ose mundëm me ndërtu në këtë mënyrë, a, ose mundëm me thonë përshamë këtu, a, tash në shkoj zgjidhja, s'ko dertë, so, patëm, X plus Y, plus z minus 15 bërë z 0. A, kjo është forma koordinatave, i. Ndësa a, b, c jënë, në, në. E pra, ose mund nuk të më zgjeta, kemë këtu edhe pikën p, a, me koordinatat a, b, c, dhe këtu vektorin, a, këtu pikën q, a, me koordinatat x, y, z, dhe vektorin normalin e pozicionojmë ka, të pika q. Është njëjta. Rezultatet dhe linjët në të dyja raste nxjerrim këtu si përfaqen të unë e. Kaq. Në video në radhës një tjetër shambë. A, du. A, kjo është, në fakt, kjo është mënyra më mirë për me kuptu këtë. Pëtejmë sa më mira, me pas edhe një, a, dhe më thonë një spigema, po një herlajtum, a, që ka i bënë, deduktime. A, për shembull, herleitung i bjen në gjuhën shqipe, di herleitung është rrjedhja, ha? Do më thonë, se si rrjedh kjo farë...
si rrjedh forma e nga rrjedh forma e koordinatave, ha? Do të thonë kjo është pyetja dhe po e shohim kjo forma koordinatave, e forma për me definu një sipërfaqe të rrafshë përmes një ekuacioni me koordinatat x, y, z. Nga rrjedh kjo, ha? Po e shohim. Nuk është aq e komplikuar për me shpjeguar këtë temë. Dëgjojmë në videot e radhës.